Sëmundja më e madhe që mund të prek një familje. Ju përshëndes nga emisioni Historia ime në televizionin Klan, është e hënë, është data 15 qershor, në fakt kishim planifikuar një skalet tjetër, menduam që do të hapej transporti ndër qytetas, por ka qenë një urdhërese dytë e cila rrëzoi të parën, nuk është hapur edhe këtë javë qarkullimi mes qyteteve, sidomos nga zonat e gjelbra në ato që quhen ende zonat kuqe, sepse për fat keq është shtuar numri i të prekurve me COVID-19. Ditën e sotme vetëm para pak momentesh është bërë përditësimi nga Ministria e Shëndetësisë, janë 69 persona, numri më i lartë i të prekurve që nga nisja e epidemisë në mars të këtij viti, 69 persona të prekur me COVID-19. Ne shikojmë në tabel të përditësuar sipas rasteve në bazë të qyteteve, natyrisht që është Tirana në vend të parë, vazhdon Shkodra, 249 raste në total, 69 personat janë gjatë 24 orëve të fundit. Për fat keq ka edhe fatalitete, por ka edhe njerëz të shëruar, ndaj duket sikur situata e Covidit në vend që të vinte në zbritje, po ka një numër më të lartë të prekurisht, na vë gjithëve në dilemën se si do të jetë turizmi, si do të jenë pushimet, a do të pushojmë apo jo këtë vit, si do të jetë qarkullimi mes shteteve. Të gjitha këto vlejnë për të parë në bazë të numrit dhe të dinamikës që do të marrë COVID-19. Megjithatë, nuk do të jetë COVID-19 tema e historisë time ditën e sotme. Historia ime do të ndalet në dy momente të rëndësishme. Do të ndalemi tek maturantët, kanë një shqetësim maturantët, kanë protestuar, sidomos mbas provimit të gjuletërsisë. Tani që flasim sa po kanë mbaruar provimin e matematikës, do t'i kisha që në këto momente dy maturantë në studio, por me qënë se provimi matematikës u shty me 30 minuta, ata janë nisur, shpresoj që mos ke trafik në rrugët e Tiranës, sepse janë maturantë të gjimnazit Qemal Stafa. Do vlej vetëm koha për të ardhur në Klan dhe do t'jenë këtu për të diskutuar në pjesën e parë dhe dytë emisionit, ndërsa në pjesën e tretë kam të ftuar një personazh shumë interesant. Ajo është Zajda Çobo. E njohëm përmes rastit të djalit të saj, Sarandit, i cili u bë viral në rrjetet sociale, nga mënyra se si efektiv të policisë te kaluan kompetencën duke e dhunuar, janë pushuar efektivët e uniformave blu, ka patur një situatë tjetër me Ardi Veliun, por Zajda nuk do të vi vetëm për të treguar gjërat që ne dim. Do të vi për të treguar se si mundet një grua si ajo, e fortë, të ketë 3 fëmijë, me një djalë të madh 23 vjeç, vajzën dhe djalin 15 vjeçar që pam si adelnje, cilat janë sfidat. Dhe për të zbuluar më tej, na ndiqni deri në fund të këtij emisioni, por do ndalemi tek pjesa e parë, tek shqetësimi i maturantëve. Pse shkaktoi kaq shqetësim ky provim, ky test? Kanë qarkulluar me pafund, kanë qarkulluar pjesë nga testi, kemi qeshur gjithë duke mos ju besuar faktësive që mund të ishin pjesë e një provimi mature. Ndjekim një insert, pas pak me mua në studio do të jetë Majlinda Keta dhe gjatë kohës jam me të presim të vinë dhe 2 maturantë. Mbas insertit ju pres në studio. Matura shtetërore 2020 duket se do të mbetet gjatë në memorien e të gjithëve. Jo vetëm si një matur pa një mbrëmje mature, por gjurma kryesore që do ta bëjë të paharrueshme është pikërisht turi. Pyetja me personazhin me emrin Turi duket se ka rrëmbyer vëmendjen e të gjithëve dhe ka ngjallur pa kënaqësi tek maturantët, të cilët të premten e datës 12 qershor dolën në protestë para Ministrisë së Arsimit kundër provimit të letërsisë, duke pretenduar se janë penalizuar nga testi, i cili ka pasur pyetje abstrakte dhe jashtë programit. Kishte pyetje subjektive në të të cilat ne nuk e besojmë se duhet të kishte alternativa, po një mendim jonë i lirë. Nuk kisha asnjë lidhje me modelin që kishin dhënë. Trashëgoni tezat se e gjitha ishte nga e para tek e fundit. Për herë të parë në një provim të gjuhës shqipe dhe letërsisë u paraqit një person, në këtë rast me emrin Turi, i cili lundronte me bark së bashku me 3 miqtë e tij. Flitet për një situatë aksioni, pak të paqartë, jo vetëm për maturantët, të cilët e kthyen në meme pas provimit dhe e përdorën edhe si pankartë në protestën para Ministrisë së Arsimit, por edhe për njerëzit e tjerë. Situata në test ishte pikërisht kjo. Barka filloi të rrëshqiste me shpejtësi përgjatë lumit të rrëmbyer, ndërsa 4 njerëzit që ndodheshin në të bërtisnin nga euforia. Zemrat e tyre rrihnin fort, ndërsa manovronin me shkathësi lopatat përmes ujrave të trazuar. Madje edhe Turi, i cili fillimisht ishte ndier i shqetësuar në lidhje me udhëtimin me bark, e harroi frikën kur valët e akullta përplaseshin mbi të. Papritur, ai vështroi skajet e mprehta të një shkëmbi të dhëmbëzuar që u shfaq përpara. Pyetja është: cila nga fjalita më poshtme mund të vijojë në të njëjtin stil aksionin e nisur në paragrafin e dhënë më sipër? Alternativat: A.
Duke u përqendruar, turi u përpoq të kujtonte procedurën e saktë për ta kthyer barkën në një pozicion të sigurt. B. Ndërkohë, uji i ftohtë i lumit vazhdoi të përplasej në anët e barkës, duke i bërë qull turin dhe miqtë e tij. C. Turi e dinte që ai dhe miqtë e tij ishin të përgatitur për t'ia dalë mban në situata të tilla. D. Turi u hodh në të djathtë për të shmangur shkëmbin dhe gati e përmbysi barkën. Këto alternativa duket se nuk janë as pak të qarta për maturantët, të cilët me një lloj ironie duket se kanë shtuar edhe një të pestë të formuluar kështu. Si përfundim, çfarë bëri turi se më i kutruri? Elinda Keta është në studio, mirë se erdhe zyshma Elinda, unë e kam thënë që ke qenë mësuesja ime dhe unë nuk di si të drejtohem me ndryshe. Në fakt, ky provim i gjuhëletërsisë është vërtet kaq rënd sa që e thonë dhe maturantët dhe mbështetësit e tyre, apo si e shikoni? E dua nga pikpamje profesionale këtë. Në fakt, historitë e maturës shtetërore, në 15 vite të zhvillimit të saj, kanë prodhuar nga një kazus, për meme ose jo, kjo është e diskutueshme, në çdo vit të vet. Dhe prodhimet të tilla të konfliktit me publikun, me nxënësit, me prindët, me ne tjerët, sepse ky i fundit është edhe përfshirë tërë publiku shqiptar me turin dhe kazusin e turit, erdhi duke u agravuar për të cënuar atë cilësim që ajo ka në vetveta, maturë shtetërore, që do të thotë shteti organizohet që në përfundim të 12 viteve të para universitarit të bëj një matje të dijes nxënësve 18 vjeçar, e cila, për fatin e keq, unë në vite e kam cënuar, është ajo që vendos pragun e kalimit ose mos kalimin e pragut në universitete. Në këtë këndvështrim, ajo që ndodhi si vjet, me maturantët e post-Covidit, që është krye shkaku i shkaqeve, bëri që ne sot të jemi të acaruar jo thjesht me historinë e turit, por me guximin e atyre që shkruan në mënyrë të tillë për turin, me guximin e atyre që vijuajnë ta gjenerojnë më tej konfliktin që pati në nivelin e parë midis një nxënësi maturant me testin e vet dhe me hartusin e testit, duke kaluar në një konflikt më të madh, ku sot neve kemi akademik që flasin për cilësitë kritike të kësaj mature shtetërore në testin e letërsisë, ne kemi njerëz të penës dhe analist, ne kemi prindër dhe mbi të gjitha ne kemi maturant të cilët kanë ushtruar të drejtën e protestës. Pra, kjo maturë në momentin që neve flasim këtu, megjithatë sapo kanë mbaruar testin e tretë, matematikën, është një maturë e cila nuk meriton të quhet se është shtetërore, se ndryshe do të na duhet të besojmë që shteti është organizuar që në dy përvojat e para, në të parën ta kalonte të paqt, në gjuhën e huaj, dhe në gjuhën e mëmës dhe në letërsinë të prodhoj një konflikt publik që ka kaluar të saqet e një hartusi testi dhe thjesht dhe vetëm maturantëve. Në këtë këndvështrim ne duhet jemi të shqetësuar të gjithë. Po, unë dua të sjell në vëmendje një tjetër pjesë nga provimi, të cilën dhe për këtë ka patur debat, është poezia e Lazgushit. Është poezia Dritë fshetësie nga Ylli i zemrës, edhe është një paragraf. Në kërkesën që ju drejtoj maturantëve, thuaj që si është kuptimi fjalës dlirnja dhe alternativat ishin gëzohem, çlirohem, gjunjëzohem, shmangem. Më duhet të lexoj strofën e poezisë. Si do të mund t'i dlirnja vallë, kuptimit tim të ngusht, grop e shesh e krast e male, pasqyrim nër vala detesh, dritën që buxhet së fsheta për mes ditësh edhe netesh, dhe ata që më shëkojnë po si mi sy të prusht. Tani Lazgushi nuk është letërsi e thjesht, e letë. Është letërsi filozofike. Sepse të gjithë mendojnë që është i letë, do e thënë, por kush i njeh tekstet e letërsisë, Lazgushi nuk hyn tek testet e leta, dhe a duhet në një matur të vijej, mendoj Lazgushi, kur vim nga pandemia, ndërkohë që vjet dhe turi, se këtu ka dy gjëra që mua nuk më shkojnë. Pra, vjet Lazgushi, që është një letërsi që do përtypur dhe do mësues në klasë dhe do inspektim dhe do të merresh me të, vjet edhe turi. Tani çfarë ndodh? Ata që kanë hartuar testet në opinionin tuaj, se unë nuk dua që ta marrë mirëqen që nuk e din se çfarë bëjnë. Çfarë ndodh që dhe turi dhe Lazgushi qëndrojnë në të njëjtin vend?
Ju me të drejtë këmbgulni te ky element i poezisë Lazgush Poradecit, pasi aty kemi shmangjen e parë me atë model që në 16 maj vetë qendra e shërbimeve arsimore shpalli se do të kishin maturantët në pritje të maturës në testin e gjuhë letërsisë. Në rast të tij harton një test me alternativa. Ky test i alternativave, i shmangur nga pjesa më e vështire e sese etj, nuk pranon dot më një poezi filozofike të tipit të Lazgush Poradecit. S'po marr këtu përsipër as komentet e vajzës së autorit, nuk po marr përsipër edhe gjëra të tjera që lidhen me pasaktësira. Në momentin që ti i drejtohesh me analizë që të kuptosh në 4 versionet e zgjedhjes, duhet hysh në brendi të poezisë. Së pari, hartuesi duhet ketë zgjidhur një herë nëse momenti i alternativave që në fakt është një shumësi numerike ku secila kishte një pikë, pra ishte thuajse një angazhim të tipit empirik dhe gjysmë logjik në 20% atje, nuk të lejon koha që ti më pas të angazhohesh në analizën e një poezie filozofike. Kjo do të thotë që ka rënë ndesh me atë model që ti ke pretenduar. Dhe unë në një shkrim të menjëhershëm sapo ka filluar konflikti e kam quajtur besprerje. Për arsye se mësuesit, asistenca në 3 javë që u kthyen tek nxënësit, përgatitja e tyre emocionale dhe mos harrojmë që nuk kemi maturant normal, kemi maturant që kanë kaluar 60 ditë një karantinë, që kanë pretenduar që kanë bërë një mësim online që e dim që vetëm 68% e vendit mbulohet nga valët dhe pamundësitë ekonomike kanë bërë që shumë prej tyre ta humnim këtë mësim dhe 3 javët janë të pamundura. Ti në këtë moment ke trastuar dhe jenë bes të prerë dhe me mësuesit dhe me pjesën e nxënësve që presin pjesën e vlerësimit. Nga ana tjetër, ka një element të brendshëm edhe në kombëtare, Mirela. Unë nuk kuptoj pse në vite testi i gjuhës dhe i letërsisë është më i vështiri dhe pothuajse nuk merren dhjeta. Mendojmë neve se fëmijët tanë dinë më mirë gjuhën e huaj se sa gjuhën e nënës, nëse duhet ta pranojmë këtë. Këto hartues testesh janë dhe hartues dhe këshillues të hartimeve të teksteve dhe kjo i bie na të pranojmë një dështim total të angazhimit të një shteti me një kompetencë bazë siç është gjuha amtare. Që do të thotë, këtu në vite ka diçka që nuk shkon, që është një element i tretë. Në elementin e 4 ka dhe një gjë të tjetër. Në momentin që ti futesh në konflikt, transparenca është ajo që të shpëton. Nuk e di sot asnjë nga mësuesit nuk di emrin e hartuesve. Unë nuk pres të dali ministria për të mbrojtur tezën. Do ishte gabim dhe bëri gabim. Dhe se u nxitua ta bënte, bëri dhe gafa politike. Duke cilësuar politikisht fëmijët. Aty duhet të dalin hartuesit dhe të përballen. Sigurisht ju mund të më thoni, ai komiteti kombëtar i maturës shtetërore, a pa përpara se të dilte teza dhe a ka një ekspertizë? Fakti që sot nga profesor Fuga që analizoi logjikën formale të hartimit, deri tek pedagogët e nderuara të Universitetit Elbasanit dhe të Tiranës të departamenteve përkatëse, kanë atakuar dhe elementin e 5 që është shkencor. Kjo tregon që hartuesi jo vetëm ka nxituar, po ka nxituar në dashakeqje për të bashkuar turin me një poezi filozofike. E çuar në kontradiksione dhe në konfliktualitete qoftë të perceptimit mendor, kjo nuk është pro një nxënësi i cili vjen mbas një emocioni post-Covid, ose më saktë, kod gënjejmë se ne jemi në Covid e sipër ju hyrjen e bët që kemi acarime të shifrave dhe ky kërcënim është dhe për këto, që shkojnë në ambiente qoftë edhe me 10 veta në grupet që po bëjnë testet tona të maturës shtetërore. Dhe unë do prisja që në momentin e parë, hartuesit të tregonin emrat, të fillonte një debat dhe ky konflikt nuk zgjidhet më atje ku lindi. Konflikti zgjidhet me mbi palë. Dhe mbi palë do të thotë që të futeshin në lojën e ekspertizë të gjithë forcat e akademizmit për të vlerësuar pjesën shkencore, formatuese, logjike formale të testit dhe më pas të dilen me një zgjidhje që vetëm fëmis nuk duhet i prekej qimja e flokut. Nëse gabuam si shtet, shteti nuk mund të bëj viktim fëmijën. Me këtë provim, çfarë mund bëhet? Ka mënyra nga më të ndryshmet. Mendimi im është që vlerësimi i atyre pikëve, pyetjeve, të cilët kanë pasaktësi shkencore,
duhet të eliminohet si pjesë e penalitetit tek fëmia dhe kalon sistemi pikëve afrofet tek fëmia. Në element të dytë është vlerësimi i vetë tërheqja e ministres dhe shtimi 30 minutave tregon që përsëri do rimenduar që kjo sasi e dhënë nuk ka konsumuar dhe kohën e nevojshme dhe të domosdoshme. Të gjitha këto të çojnë në një logjik të pranimit të një pragu hyrës, por në këtë uljen e pragut ka një gjë që nuk shkon, Mirela. Ne jemi lodhur me një maturë që kur kishte fushata zgjedhore, ulim pragun, sepse normalja e një mature shtetërore është që ti futesh në provim sa po ti mbaron, del testi, çelësi i përgjigjeve dhe pragu hyrës. Fakti i pranimit publik që ne do shohim përgjigjet dhe pastaj do të veprojmë dhe do të vendosim, kjo është një gabim tjetër i tretë i madh i radhës që bën Ministria e Arsimit, sepse na le të perceptojmë që matura shtetërore qen ka sipas mides edhe perceptimit emocional o konfliktual në rastin ton, se si vendoset rasti i radhës apo matura e radhës. Në fakt, e vetë një gjë që dua të shmangë është politizimi i fëmijëve, sepse e kam ndjekur ministren zonjën Shahini, thotë që në protestë unë shoh njerëz politik. Unë kam kërkuar përfaqësi nga Ministria Z, nga Ministria e Arsimit në këtë emision, nuk më kanë ardhur, ndoshta edhe me idenë se sot ka dhe provim dhe marr të mirëqen justifikimin e tyre që sot është një ditë shumë e ngarkuar, por ajo që doja të thosha dhe e them në këtë moment për Ministrinë e Arsimit dhe për ministren zonjën Shahini është që fëmijët kanë prindër dhe këta prindër kanë të drejtë të jenë demokrat, socialist, me LSI-n, pa parti, me parti. Kanë të drejtë të kenë tesër partije, kanë të drejtë të mos kenë tesër partije, por mbi të gjitha kanë të drejtë të mbështesin fëmijët e tyre atje ku ata mendojnë se kanë të drejtë. Dhe në qoftë se marrin pjesë në tubime, qofshin pjesë e administratës publike ose jo, kjo gjë nuk duhet i vendos fëmijët në një siklet të madh, sepse prindrit e tyre përfaqësojnë parti politike. Po, ka edhe pjesë të partive politike që kanë fëmijë maturant dhe kanë të drejtë si të gjithë të tjerët të dalin protest kur mendojnë që fëmia e tyre ka të drejtë. Ndaj, zonja ministre duhet ketë shumë kujdes kur politizon fëmijët dhe thotë që protesta juaj është e instrumentalizuar politikisht, se vetëm në këtë rast është 100% jo e drejtë. Dua të ngelem tek një pjesë tjetër e testit. Përveç turit dhe lazgushit, është edhe një pyetje e tillë. Reklama e një parku paraqet disa fëmijë duke vrapuar në fush, të tjerë duke ushqyer zogjt, duke notuar në liçen apo duke pedaluar një varg. Pse janë zgjedhur këto imazhe për të reklamuar parkun dhe jepen alternativat? Mendoni që kjo është një pyetje që duhet të jetë në një test mature? Unë do të thoja çfarë ndodh me studentin ditën e parë në Universitetin e Tiranës në degën që unë bëj në filozofi, që kam angazhimin tim. Ne vazhdojmë në vitet, na vinë student të cilët në formim filozofik janë me nivele shumë kritike. Në formim gjuhësor dhe në standard shkrimit akademik janë në nivele shumë kritike. Në përdorimin e gjuhës huaj si pjesë i literaturës brenda auditorit ose përpunime të detyrave të pavarura në nivele shumë kritike. Këto tre sëmundje kanë vite që ekzistojnë dhe ne kemi vite një masë të tërë akademikësh që flasim për një reformim të kurikulës së para universitarit. Në qoftë se mendojnë që kjo lloj pyetje e hartuar kështu ka zgjidhur këto apo ka matur aftësi dhe kompetencat e këtyre fëmijëve, që në këtë vit pritës tonin të jenë më me mendim kritik dhe më të artikuluar në gjuhën shqipe dhe në mendimin shqip. Ne po na humb nga gjuha e huaj, po na humb fraza shqipe. Në qoftë se kanë menduar se me këtë lloj të pyeturi, ato do të na sjellin student që punën kërkimore do ta kenë një aftësi të përfituar dhe në arsimin parauniversitar. Dhe në rast se kanë menduar se është kjo pyetje që duhet përfaqësoj sistemin arsimor shqiptar në 12 vite investim të fëmijës dhe familjes vet, por në fundit edhe në një tregus ndërkombëtar si PISA që vazhdon dhe ulëret për analfabetizëm funksional ekzistent dhe që do thellohet nga Covidi, unë mendoj që Ministria e Arsimit ka pranuar padashje që jo analfabetizëm funksional për fëmijët,
Ne kemi analfabetizëm funksional për të gjithë ato që merren me politika arsimore. Në rastin ton me testet e maturës shtetërore. Me këtë lloj testi, me këtë kakofoni se nuk po kuptoj metodologjinë, se nëse do të ishte një test i vështirë, dhe do ta kuptonim që në 90% të tij metodologjia është të testohen më të mirët dhe vë pjesët më të vështira të letërsisë shqipe dhe një 10% që e lë për nxënësin e 6, 7, 5, ose një metodologji mikse. Këtu nuk kuptoj metodologji, nuk kuptohet, të gjithë akademikët e thonë, kush përfiton nga ky test? Në fakt, unë do të them që më shumë se sa përfitojmë, neve kemi dëmtuar. Neve me këtë lloj testi kemi prekur atë pjesë të elitave që duhet të thithin në universitetet shqiptare, po pse jo një pjesë e tyre kanë fituar edhe bursa jashtë sot. Dhe neve do t'i bëjmë jo të idhnuar, po të urryer me sistemin arsimor shqiptar dhe për të mos besuar më tek shkolla shqiptare dhe universiteti shqiptar. Së dyti, e kam thënë dhe në shkrimet e mia, e vë në vijim ky lloj faji, kthyer në një gabim të strukturuar nga institucione shteti. Mua më mban era anti-shqiptarizëm. Pse nuk ndodhi me testin e gjuhës huaj, po në vite ndodh me gjuhën shqipe dhe letërsinë shqipe? A ka një njeri që t'ja vë gishtin kokës, që në një vend... Shqipërinë më shumë dhe shikoni. Jo, Mirela. Është, ne matemi edhe në parametra ndërkombëtar në PISA për të shpjeguar fjalën shqip. Ne jemi të sëmur për botën, me PISA-n 2015, me matjen e fundit bankës botërore, ne jemi të sëmur nga analfabetizmi funksional. 1 në 2 fëmijë nuk di të shpjegoj me gjithë se shkruan fjalën. Atëhere, ne po shërojmë këtë sëmundje, apo e thellojmë këtë sëmundje? Në fakt është libri juaj, ku ishim, ku po shkojmë. Edukimi është një libër që Majlinda Keta e ka shkruar dhe unë dua të them ku po shkojmë. I ke dhënë përgjigje pyetjes ku po shkojmë? Unë mendoj që sot në testin e tretë, mos ta themi për maturantët se shpresoj që mbas statit 4 duhet zgjedhin universitetin që unë punoj dhe gjithë universitetet janë në Shqipëri. Unë nuk dua t'i trëm, po unë dua t'i them që përteksa ndodhjet keqe, përteksa memorjet keqe të maturës shtetërore 2020, të besojnë se Shqipëria armatën e mësuesve dhe armatën e pedagogëve e ka shtresën më ideale që e do shumë këtë vend, dhe nuk janë ato në punësit e vogjël, në përzyra shteti, që vegjetojnë me izma të kleçkave për të kapur një fëmijë fryma e këtij sistemi. Sistemi në 30 vite të një amalgame, pretendimesh dhe mos realizimesh është mbajtur nga kjo shtresë ideale e mësuesve dhe pedagogëve në sistem. Ta besojnë sistemin e arsimit shqiptar, do të kalohet dhe ky konflikt që jam e bindur fëmia ka të drejtë dhe nuk diskutohet dhe do të kalojë në favorin e tyre, se ndryshe është i humbur shteti dhe qeveria bashk, dhe do të kujtojnë se një ngjarje keqe do të shlyhet bukur në angazhimet e tyre të radhës në universitet. Qartë, unë e kuptoj, por unë dua të them diçka, do doja t'ju a thosha për vajzuesit të Ministrisë Arsimit, unë kam një respekt jashtëzakonshëm për mësuesit, unë prindrit e mi kam të 2 mësues. Po, të nderuar. Dhe kam një diplomë mësuesie për gjuhë letërsi, nuk kam mbaruar për gazetari, dikur doja të bëhesha mësuese, është angazhimi im dhe kam një respekt të jashtëzakonshëm për plejadën që e kam mbajtur vetëm me idealizëm në fakt mësuesinë në këtë vend. Por kjo është për ata njerëz që kanë bërë këtë test dhe për ata njerëz që besojnë te ky test. Ky vit nuk do të mbahet mend as për Covidin dhe matura e këtij viti nuk do të mbahet mend as për faktin që sot ketë mbrëmje mature. Mua më vjen keq, por ky vit do të mbahet mend vetëm për memen çfarë bëri turi se na iku truri. Dhe kjo i vë vulën të gjithë testit të gjuhë letërsisë për maturën shtetërore 2019-2020. Kalojmë në publicitet. Jo, Mirela, nuk kalojmë tani. Po, pse? Çfarë kemi? Në fakt kemi diçka. Majlinda Keta sot ka ditëlindje, në zhysh Majlinda që ka ditëlindje dhe ne kemi diçka për ty, për gjithë angazhimin tënd. Shumë faleminderit. Në vite për gjithë ato plejada nxënësish që ti ke nxjerrë dhe mua ndër brezat e ty. Një nga maturantet e shkëlqimit që jeni dhe ju faleminderit. Edhe 100.
Edhe 100. Ja pra se ekzistojnë këto lulet dhe mirënjohjet, duhet besojnë shumë ke mësuesit, edhe ato maturantët që sot gjenden të mërzitur. Shikoni sa miq keni dhe këtu, që nga Klan. Patjetër, presim dy maturant, publicitet për vërtet i kësaj radhe. Edhe 100 zysh, edhe 100. Te historia ime rrëfeni historin tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Kthehemi në studio, na janë bashkuar dy maturante të cilat erdhën me vonesë pasi u shty me 30 minuta provimi matematikës. Është Borana Asulo, maturante tek Qemal Stafa. Borana, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Dhe Kamila Hoxha, gjithashtu maturante tek Qemal Stafa. Goca, sa keni dalë nga provimi, si jeni njerë, si ndjeni, si ishte matematika, i vështirë? Jo, nuk ishte i vështirë, si çdo provim tjetër ka kleçkat e veta, por që ishte i zgjidhshëm në 2 orë gjysmë dhe kaluam mirë. Mirë. Ishte goxha i lehtë, mund të themi, prisnim pak më të vështirë. Kështu që mirë, goxha mirë domethënë. Dakor. Protesta do t'i vazhdoni për gjuletërsinë? Po. Patjetër, Çfarë nuk shkoi me provimin e gjuletërsisë? Tani, provimi përveç faktit që unë do vazhdoj t'i shndroj atij epitetit që ishte absurd, dua të them dhe që kishte shumë probleme nga ana gramatikore dhe si një provim që supozohet jetë i sakt nga ana gjuhësore, si provim gjuletërsie, nuk ishte provimi i duhur, pasi tekstet ne i gjetëm dhe ishin të përkthyera nga gjuhët huaja dhe nuk mund të mësojmë gjuhën shqipe nëpërmjet një gjuhë tjetër. Edhe përveç asaj mënyra e organizimit, domethënë mënyra se si ishte strukturuar, apo si vijonin pyetjet njëra mbas tjetrës. Nuk kishin një rend cilën mund të themi fillon nga më e lehta edhe të vazhdoj tek më e vështira, por ishte shumë i paorganizuar dhe kjo gjë ty të shkakton ankth apo dhe presion më tepër se çfarë mund të ketë nxënësi në momentin që kryen provimin. Në protest ju dilni se ka ndonjë thirrje politike apo dilni vetë si? As që bëhet fjalë. Gjithmonë dalim si student, nuk dalim asnjëherë ndaj një fryme politike apo diçka tjetër. Në momentin që mua më bëhet një gjë e padrejtë, atëherë unë do ta kërkoj atë. Pikërisht, ne dolëm aty sepse ishte cënuar e drejta jonë, sepse ne kishim të drejtë që të zhvillonim një test të hartuar. Çfarë kërkoni ju? Çfarë kërkon nga ministria tani? Tani, ideja është këtu, për e shko sa ky është një problem periodik, që do të thotë vite me radhë nxënësit kanë dalë dhe kanë shprehur mendimin se mënyra se si hartohen testet ka qenë e gabuar dhe nuk është vetëm për provimin tonë që, siç e thash, ishte absurd apo nuk ishte pyetje të hartuara siç duhet apo pyetjet ishin të përkthyera nga gjuhë të tjera. Është problemi me komplet ideimin se si hartohet ai provim. Duhet të ndryshojë metodika e hartuesve përkundrejt pyetjeve që na drejtojnë. Nëse ne bëjmë një bisedë midis mish, provimi i parë që përmendet midis nesh nuk është matematika apo gjuhëletërsia. Kështu që kjo lloj fryme që është përcjell tek ne, që gjuhëletërsia është provimi më i vështirë dhe në cilin ne hasim më së shumti probleme, edhe duam më së shumti që studiojmë edhe përkushtohemi ndaj tij, atëherë kjo ka një gjë që nuk shkon këtu. Unë e di ju pyeta në reklam, po dua t'ju pyes tani, ku do studioni ju? Çfarë universiteti do shkoni? Unë dua në Barcelonë. Ti do ikesh në Barcelonë? Arkitektura. Arkitektur, po ke konkuruar apo ke... Kam nisur proceset e para edhe shohim si do vijoj. Pra nuk do të studiosh këtu? Jo. Borana, po ti? Gjithashtu dhe unë i kam mbyllur aplikimin për Universitetin e Ligjeve në Torino, ndërkohë jam në pritje të çeljes së aplikimeve për ACT-n në Selanik. Po pse nuk doni studioni në Shqipëri? Po sepse që në momentin e parë që ti thuaj që unë dua të studioj në Shqipëri, ose të paktën kur konsultohesh me njerëzit, gjëja e parë që thonë është ik. Kështu që përballja e parë. Pastaj është e dyta që shohim që ka shumë padrejtësi, që sistemi arsimor nuk është ashtu siç ne e pretendonim të ishim, apo siç mund kemi parë nëpër filma, se unë jam njëri që shoh shumë filma, edhe kjo gjë mua më step që të studioj këtu. Ke vizituar një universitet shqiptar këtu? Tek ditët e këshillimit të karrierës, vizituat një nga universitetet? 3 kemi vizituar. Cilët universitet? Epokën, Mesetarin dhe Polis. Por ato që është publik, nuk e keni? Jo. Nuk e keni. Po pse ke zgjedhur do t'ikësh në Torino? Paka shumë për të njëjtën arsye që tha dhe Kamila, por përpos kësaj, dega që unë dua të vazhdoj nuk ndodhet brenda një orëve të mia në Shqipëri. Atëre, unë ju uroj shumë sukses dhe ju falenderoj shumë që ju erdhët, por nuk dua që t'ikni tani, sepse unë me ju dua të ndaj një moment që fola dhe me zysh Majlindën. Sot është ndar nga jeta një njeri shumë i madh i letrave shqipe, i sferës akademike shqiptare. Ai është Mojkom Zeqo.
ju do të dëgjoni, ju dhe çfarë përfaqësoni ju, këtë ditë vetëm do të dëgjoni për të gjatë gjithë ditës, nesër do bëhet përcjellja e tij dhe pastaj nuk do të dëgjoni më, se kështu ndodh në Shqipëri. Por nëse doni të googloni dhe të dini për të, do t'ju rekomandoja shumë që të shikoni se çfarë ka bërë për epitafin e Glavenicës. Një vepër të mrekullueshme të trashëgimisë kulturore shqiptare në mesjet. Mjafton të shikoni se çfarë pune ka bërë ky njeri për këtë gjë, për ta publikuar dhe për ta gjetur epitafin, dhe ju do kuptoni se sa shqiptari mirë ishte dhe çfarë akademiku ishte. Në një nga intervistat e tij ai ka thënë: "Më trishton shumë shpërfytyrimi njerëzor, është i frikshëm, marrëzitë e mëdha, ignoranca e tmerrshme, më trishton shumë kjo shoqëri me antivlera që prezantohen si vlera dhe vlerat lihen të mbulohen nga mjegulla. Nga ndonjëherë thelbi i kësaj shoqërie më trishton shumë", ka thënë Mojkom Zeqo Përse gjalli. Unë të doja që të më jepi një impresion zysh, Majlinda. Unë kam pasur fatin ta njoh profesorin e madh dhe unë kam thënë sot Shqipëria, shqiptarët kanë humbur një erudit unik. Kanë humbur një mik i cili jashtë dhe pavarësisht pozicioneve që i mbajti këtij shteti, që nga ministër e deri tek drejtimi i muzeut apo i fushës kërkimit, siç ju e thatë, ai ishte Mojkomi unik. Ai ishte figura një intelektuali që kur u fut në politikë dha unicitetin e vet brenda të qenurit përfaqësues politik i Partisë Socialiste. Nëse shkojë në studio, që unë kam pas patin ta kisha, nuk ishte fras tek ai që të mos hulumtoje, pastërtinë e shqipes, qartësinë e mendimit, mësoj edhe gestikulacionin kur qëndronte ndërsa të tjerët flisnin, dhe ti amoroheshe me figurën e një intelektuali që nga njëherë të duke si kur ishte jashtë kohe, se të ngjante me rilindasin edhe në portret. Brenda heshtjes ti, ai kishte një madhështi që zor se ka një njeri tjetër në Shqipëri. Ka humbur diçka e madhe nga shpirti ynë. Në fakt, sot goca se ju drejtojmë juve se jeni të një brezi që bëni shumë mirë që shikoni dhe Instagram dhe në Facebook dhe vazhdojeni jetën tuaj, se është prirja e brezit tuaj, por pak vëmendje do t'i kushtoni. Sot këtij qyteti i ka ikur një tjetër vlerë. Kësaj shoqërie i ka ikur një tjetër vlerë. Për këtë besoni dhe lexoni për të, lexoni poezitë e tij dhe do besoni për këtë. Por për ta përcjell dhe për të përmes emisionit Historia ime për të thënë atë për shpëritjen e fundit për një njerëz si Mojkom Zeqo, unë do të sjell një poezi që ai e bëri përse gjalli, por që është një poezi që i shkon ditës së sotme. Puthja e diellit më mbeti në ball, sy i çuditshëm, i madh, për të parë dhe atë që 100 sy nuk e shohin. Me syrin e poezisë në ball, edhe në vdekje, jam i gjallë. Ky është Mojkom Zeqo. Do të vazhdoj të jetë i gjallë mes të gjallëve edhe sot që iku. Ndjekim profilin e tij. Mëngjesin e sotëm është ndar nga jeta shkrimtari dhe studiuesi i njohur, Mojkom Zeqo. I cilësuar si një nga zërat e rëndësishëm në kulturën shqiptare, Mojkom Zeqo vuante prej kohësh nga një sëmundje e rëndë, betejën me të cilën e humbi në moshën 71 vjeçare. Autori 62 librave me poezi, skenareve për filma kinematografik dhe televiziv, me karakter arkeologjik dhe kulturor, i studimeve të historisë së artit, Mojkom Zeqo ka dhënë një kontribut të veçantë në kulturën në vendit tonë. I lindur më 3 qershor 1949 në qytetin e Durrësit, Zeqo u diplomua në Universitetin e Tiranës më 1971 në degën gjuhë letërsi. Në vitet 1971-1974 ka punuar si gazetar dhe redaktor letrar i gazetës Drita, për të vazhduar më pas si mësues në Rogozhin. Ish deputet në Parlamentin Shqiptar në vitet 90, me mençurinë e tij të heshtur, Mojkom Zeqo e ka përqendruar kontributin e jetës së tij kryesisht në fushën e studimeve dhe historisë së artit.
Krijimet e tij janë përkthyer në disa gjuhë të huaja, si anglisht, frëngjisht, greqisht, italisht, serbo-kroatisht, bullgarisht, romanisht, polonisht, gjermanisht e të tjera. Ka marrë disa herë çmime të para për librat e tij, duke lënë kështu pas një emër të rëndësishëm dhe të vlerësuar për kulturën dhe artin e vendit tonë. Te historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Kthehemi në studio, siç u thash në fillim të emisionit, në pjesën e tretë të emisionit e ftuar është Zajda Çobo. Ne e njohëm zonjën Zajda sepse u bë shumë publik rasti i djalit saj Sarandit. Mirë se erdhe, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit që pranove ftesën tonë. Edhe përpara se të flasim pak për rastin e Sarandit që u bë kështu, unë dua të them që e para njëherë komplimente për paraqitjen, për siluetën. I kushton vëmendje të veçantë apo? Po, pjesërisht normalisht po. Qartë. Ti ke 3 fëmijë. Po. Sa është fëmija? Ke 2 djemë dhe 1 vajzë. 2 djemë dhe 1 gocë, po. Ti kesh me jetë. Faleminderit. Djali mat sa është? 23, 21 bën goca, 15 Sarandi. Jo, 23 djali mat, nuk dukesh fare Zajda. Edhe ai nuk duket i për 17, edhe goca ndërkohë. Më ngjajnë mua të dy. Që ngjajnë gjithmonë më të vegjël, po. Ke ndonjë kujdes të veçantë gjatë gjithë kohës apo? Thjesht kur kam kohën e lirë, normalisht bëj gjimnastik me mjete primitive në shtëpi. E kam bën gjithmonë këtë pjesë. Me çfarë merresh? Cili është profesioni jot? Unë jam marrë me menaxhim biznesin, kam pasur një lokalin tim, cilën kam menaxhuar vetë, pastaj jam marrë me kompeticione mistera të kësaj natyre, me kam punuar në televizion, kam bën koordinatoren, kam bën moderatoren, në përgjithësi me fjalë jam marrë edhe me televizion, pse fundi jam marrë goxha me televizionin. E kuptoj. Pastaj 3 mujoshin e fundit, para se të binte pandemia, jam marrë marketing, televizion prapë. Po, ndërkohë jam marrë dhe me filma, sepse ajo pjesa e filmit u bë aq e famshme sa që kam idenë që u shtua fama e filmit nga ajo që ndodhi. Jo, filmi realisht është ka qenë vërtet shumë i bukur dhe është. Po, kam lexuar për të edhe e di që është një film që ndiqet edhe që ka pasur dhe ai një audiencë pa parë. Po, dashuria nuk mjafton në mos. Të Drilonogës, po. Në mos gaboj. Megjithatë ne të gjithë të njohëm me rastin e djalit, nuk e di, do të di virale kjo pjesë normalisht. Momentin e parë që ti e pe vet atë gjë, si u ndjeve, si dhe ku ishe, ku e mësove aty që po ndodhte? Unë sa që më kujtohet për ngjethem. Kam marrë ato ditë djalin telefon për t'i thënë për të kthyer në shtëpi që ta ante ushqim, siç bën zhënën. Dhe ndërkohë djali më thotë që jam në komisariat, diçka që më shokoi, nuk e prisja me asgjë në botë. I them, komisariat për çfarë arsye? Më kam kap me biciklet. I them në cilin komisariat, më thotë tek dysh, shkoj me vrap, e marr djalin. E mësova aty që kishin hedhë një pjesë të jetar shef, por nuk e pash, realisht nuk e pash fare, nuk jodha se isha shumë e tensionuar. Dhe shkoj në shtëpi, moment që shkoj në shtëpi pastaj, pjesëtarët e familjes që ishin terrorizuar të mërse shumë sepse e kishin parë, edhe në shtëpi e pash. Kur e pash në shtëpi pastaj tërnatën mos kam fjetur gjumë. Tërnatën. Ndërkohë përpiqesha të bëja ato të fortën se jam çik si grua e hekurt, edhe duke i dhënë kurajë të gjithëve pjesëtarët e familjes, mamit, fëmijëve, deri në ora 3:30 që ata fjetën, unë rija e fort. Pasi ata fjetën pastaj deri në ora 5. Ke qarë? Jashtu kur mbushur. Jo vetëm kanë qarë, po që... Okej, dhe kur shikoj... është e papranueshme. Duke si një fjalë ti, kjo që ka ndodhur, realisht. Në shojmë të botës edhe na vjen keq. Paleta prit është tek fëmia jote që është... Ti ke dhe një djalë 23 vjeç. 23 vjeç. Po ai kur e pa skenën? Fole me të... Gjorgji është natyre qetë shumë, normalisht që mu ndinjua. Gjithmonë fëmijëve i kam dhënë këtë pjesën e kulturës që duhet drejtësi. I kam mësuar shumë mirë, i kam mësuar vërtet shumë mirë, edhe po i kam edukuar goxha mirë, kam punuar fort me ta. Dhe nuk është se reaguan ashpër, absolutisht jo. Vajza, disi më kritikoi çfarë bëre ti në moment. Vajza më kritikoi goxha, i thash, do t'ja lëm, i thash drejtësisë në dorë, sepse në moment unë nuk bëra asnjë lloj denoncimi asnjë gjë. Pasi erdhën këta të shtetit të bëra denoncim, pasi më kërkuan. SHBA-ja dhe avokati i popullit edhe shoqata e drejtave të fëmijëve. Që e pan sepse u bë virale. Ata e bërën më tepër shumë
Zajda ti thua që shqetësohesh, po mund ta ritransmetojmë të bëjmë një insert për njerëzit që ta rikthejnë historinë, do apo nuk do ta shohësh? Unë faktikisht nuk dua ta shoh, por ndërkohë po merrem me telefonin që Si ta ndjesh ti? Do? Jo, nuk dua ta shoh. Nuk do ta shohësh, mirë. Mërziten dhe tjetërsojmë dalla natyrale. Dakor, kishim unë pas komplet kontrollin. Patjetër, kishim përgatitur një insert, nuk do ta japim, sepse Zajda ti nuk e ke parë më asnjëherë atë gjë dhe nuk ose rastësisht për shembull të virale. Kur sa që më del në rrjetet sociale, normalisht e ta kaloj, ose kur kam qenë ftuar në emisione, gjithmonë jam tjetërsuar dhe kam dalë në kontrolli dhe e kam humbur, s'kam qenë ajo vetvetja, më ka ngelur mendja aty dhe nuk më pëlqen. Nuk e përballon dot edhe sot. Absolutisht, është kaloje gjitha. Djali është në shtëpi, djali është me ty. Mashallah. Vetë Sarandi si është? Sarandi është mirë. Sarandi është mirë. Okej, javën e parë pata probleme me djalin, sepse kishte çdo ditë pothuajse gjakderdhje, na hundët. Ashtu. Po i bëra dhe skaner, i bëra dhe grafi, i bëra skaner në kokë, se kisha frikë se mos ishte goditur goxha në kokë, në ajo pjesë që pash, po shë që çdo ditë jo ishte goditur në kokë. Vetëm në hund kishte një si devijim, të cilë doktorët më thanë që do t'i mbulohet vetë, sepse është 15 vjeç e s'ka nevojë për operacion. Pasi një javë, 10 ditë e shumta nuk spati më gjakderdhje. Megjithatë ai është djalë me karakter. Ne pam aty që ai vazhdonte dhe mbronte të drejtën e tij, pavarësisht që ti je në uniforma kahie, edhe të shohësh 5 polic që të godisnin, njëri prej tyre godiste dhe ai përsëri djalë me karakter. Ajo e shokoi edhe policët ajo e ka shokuar tek Sarandi, sepse ai thoshte unë kam të drejtën time dhe ndërkohë ata nuk e konceptonin dot që një 15 vjeçar ti kundërpërgjigje me këtë fjalor ton që s'kam të drejtën time dhe njëri tjetër, sepse ata nuk e besonin që ai ishte 15 vjeç. Mendonin se ishte 18 e lartë, kundrejt logjikës që kishte. Edhe bojit lartësisë. Është një 81 i gjatë. Është një 81 i gjatë. Po 3 vjet në futboll, normalisht portier. Si vazhdon jeta e ti mbas asaj? Tash është fokusuar shumë tek sporti. Mundem të bëj një falenderim. Po. Ma ka marrë Akademia Juventusit në trajnim djalin, pa pagesë një vit. Dhe është goxha mirë, është me sportin dhe me bicikletën ndërkohë, me bicikleta. Vazhdon del. Me bicikletën e ka shumë. Ti ke merak kur del? Shumë. Po pse ke merak? Po sepse jetojmë në një vend, mund ta them, tegër, dashur pa dashur, e quaj të tillë. Kemi dëgjuar dhe shohim çdo ditë se çfarë ndodh. Çdo ditë. Pavarësisht se realiteti dhe për te i fakti që unë si kam fajkujt, as fëmija im si ka fajkujt, prape, ka dashakejsa të duash. Ke pasur në një sinjal, dashakejsie dhe ke frika, apo thjesht frika jote? Duke referuar këtyre rrjeteve sociale, fakti që më ka bën shumë përshtypje ishte se para se takoja drejtorin, isha ajo heroina, ajo mbretëresha. Pasi takova drejtorin kam parë shumë komente negative dhe këtu e konceptoj që vërtet ka dashakejse. Dhe të cilat janë, pjesërisht janë falso, mund të them. Megjithatë, këtu ne do ndalemi pak, sepse pati një reagim nga drejtori Ardi Veliu, ne mund t'japim një mbulim nga pjesa e filmit ku ka interpretuar Zajda, dhe e kemi parasysh të gjithë që zoti Veliu ju referua një videoje që u bë virale, këto janë pamjet e filmit që ti ke xhiruar, ka qenë një rol ku, nuk e di, ka qenë roli që ti Për ironi të fatit dhe këtu unë kërkoj mos më vrisni djalin. Edhe në rol. Po. Ju jap gjithçka, vetëm djalin mos ma vrisni dhe ndërkohë te kjo sken ka marrë duar trokitet më të mëdha në premier, në gjithë pjesa e filmit. Dhe një moment i tillë nga zoti Veliu. Pastaj këtu janë fotografitë të cilat janë brapa. Po, bas kuintave gjatë kohës së xhirimit. Një moment i tillë nga xhirimi i filmit, u përdor nga zoti Veliu, ai kërkoi ndjes më vonë sepse mendoi që ishte një pjesë e jetës tuaj, por ai që bëri përshtypje është që u takuat me të. E kërkoi ai takimin apo? Po, e kërkoi ai. Kërkoi ai një takim me ju dhe u justifikua apo kërkoi ndjes për gjithçka që ndodhi? Si shkoi takimi? Realisht, për të vërtetës, pavarësisht se shumë gojë na ka dhe po dëgjoj gjithandaj që flasin. Unë personalisht e ndjeva që vërtet kërkoj takim për të kërkuar ndjes mua personalisht. E ndjeva atë në mënyra se në një farë mënyrë njeriu duket kur flet, kur kontakton, mënyra se interpreton atë që nxjerr nga goja.
Dhe unë ndjeva që e kërkonte vërtet të më kërkonte ndjes. Takimi ishte shumë i shkurtër, ndërkohë ma tha unë doja të kërkoja ti personalisht ndjes, pastaj ta bëja publike. Pasi e bëri publike, unë atë pjesë nuk e prisja, që e bëri vetë publike tek drejtoria e përgjithshme e policisë. Po u bë një foto publike, po ja, është ne e shohim foton. Nuk e prisja, unë nuk e di afari do funksiononte edhe kjo pjesë. Dhe okej, më erdhi mirë, më erdhi vërtet shumë mirë sepse ishte diçka të vërtetën e të vërtetave, unë e kërkoja që ditën e parë. Që ta takoje, Që momentin e parë, jo vetëm ta takoja, po që momentin e parë që mua më kanë marrë në televizionet, në gazetare, ka që nuk e mbaj mend, e ka parë se që ka bën drejtori, i thash jo, ma qojnë qik linkun, që momentin e parë që unë e pash, unë e marrë direkt drejtorin në telefon dhe s'ma ngriti. Edhe doja, që momentin e parë ta vërtetoj dhe të kontaktoja me të thoja se çfarë po ndodh. Dhe thjesht u kërkuar një ndjes. E pranove. E ke kaluar këtë histori si e përpunon tani këtë histori? Kjo më ka lënduar akoma më tepër. Reagimi njerëzve? Reagimi njerëzve, i opinioni publik. Më ka lënduar goxha, aty ku mendova se unë do isha i qetë dhe e pastërt. Okej, unë dërgjetin time kam shumë të pastërt, për çdo veprim që kam bën, për çdo hap që kam marrë, kam vërtet shumë të pastërt. Ajo është diçka plus edhe që më ndikon të vazhdoj të eci përpara. Por prapë të vret opinioni publik. Pra të ka vrarë opinioni mbas fotos, do të thënë në momentin që ti je takuar me zotin Veliu, ai kërkoi ndjes, këtë pjesë opinioni e ka deformuar. Jo vetëm opinioni, po dhe portalet e kanë deformuar. E kanë deformuar në mënyrën më ekstreme. Jo ka marrë lek, jo shit, jo tradhtoj. Më vjen çudi këtë rathova. Më vjen çudi këshita. Më vjen çudi pse mund të marr lekun në dorë kundërkohën atë zotëria marr lekun me të gjitha drejtat e mia në gjyq. Ky është një konceptiv shumë i palogjikshëm. Dhe kjo më vjen vërtet për të ardhur keq se si funksionojnë. Është vërtet për të ardhur keq. Si vazhdon tani jeta jote me fëmijët e tu? Jeton në Tiranë? Po, në Tiranë. Është normale apo tani e bërë njëri i njohur si kur hyn, apo kjo pjesë nuk të intereson si? Unë kam një natyrë, jam shumë transparente, jam e drejt për drejt, edhe këto pjesët nuk më kanë ndikuar asnjëherë, sepse nuk është e parë që marrë me televizionet, jam marrë goxha. Jo, njerëzit në rrugë për shembull, se mund të kesh reagim pozitiv, mund të kesh reagime jo, negative s'kam patur, ballë për ballë, kështu që zotit. Absolutisht jo, përkundrazi. Jo, absolutisht përkundrazi, kam patur komplimente, kam patur përgëzime, i kam patur këto, ndërsa reagim negativ jo. Deri tash jo. Zajda, të shoh tatuazhet, të pëlqejnë tatuazhet nëse shoh? Ke një po këtu, çfarë është? Ky është tatuazhi i parë. Këtë kam bën 2009-ën, pasi babi ndroi jetë. Me fjalë një yll, cilën për të më mbrojtur mua. Pastaj kam bën 3 fëmijë prapë 3 yjet e mi. Ti tregon në kamera? Jo të gjitha. Kam bën këtu një kryq, ndërkohë të gjithë që më thonë pse kryqin në këmbë se e ke përdosur, është absolutisht jo, sepse këma është pjesë e trupit dhe normalisht me këmbët i jedhim hapat. Dhe kështu e kanë konceptuar që të më ndihmojnë në çdo hap që të hedh në jetën time. Edhe kam bëna mbrapa pastaj në kuriz inicialet e familjes, të mamit, të vëllezërve, të motrave. Të pëlqejnë tatuazhet? Po gjithmonë duke dedikuar. Jo kështu. I ke thjesht vizatime të trupit me dedikim? Po, me dedikim. Nga gjuam dukesh sikur je vlonjate, nga je? Babin e kam në Vlora, mamin e kam Gjirokastrite, kam lere dhe rritur në Delvin, kam jetuar në Saran një 10 vjetë, kam një 10 vjetë në Tiranë, 11 në tepër po. Do me thënë je e jugut, po nga Delvina. Shkon, shpesh, shkon apo jo? Ke shkëputur marrëdhëniet? Në Delvin okej, shkoj se kam gjyshen, me raste, jo se duhet të marrë rrugën që shkojnë në Delvin, kur kam kohë në Lirë, apo kur kem në një kështu se bep, shkoj. Ndërkohë jeta është e themeluar në Tiranë. Natyrisht që unë do të pyes për ndonjë projekt, ndonjë film, apo çfarë ke në perspektivë? Kam patur oferta edhe për film para se të binte pandemia, biles 2 oferta të mirëfillta, pora pandemia dhe ngelën përgjysmë xhirimet. Je nënë e vetme? Me 3 fëmijë? 3 fëmijë, po. Dhe je vetëm? 15 vjetë, mos më. 15 vjetë që jeton vetëm? Po, me fëmijë. Ndërkohë, një periudhë kam jetuar me mamin dhe me vëllezërit. Jo, flas vetëm si për partner, për në status. Vetëm. E thua këtë dhe duket sikur i ke vënë vizën jetës? Ja, kam vënë vizën që 25 vjeçë. Po pse? Më tashti. Është pjesa e... Nuk e di, ndoshta pjesë e besimit, e kam unë besimi shumë, jam shumë feministe. Edhe fëmijët përpiqem të edukoj, sidomos djemtë. Ti them që t'janë shumë të rregullt kundrejt partneres në të ardhmen, sepse një princ rritet ai mbretëresh dhe dua të më nderojnë mua.
Dakor, të nderojnë ty, po, do e thënë, kush të sheh, e di që ti je një grua shumë e bukur, ti je, po mos të thash që ke 3 fëmijë, nuk e beson njëri që je një nën me 3 fëmijë. Falenderoj. Jeta vazhdon, jo, kjo është e vërtet. Jeta vazhdon. Kam obligime, dhe parimet dhe obligimet në jetën time janë të nxjerrat ta fëmijët në jetë. Po djali i madh është 23 vjeç, i vogël Gjithsesi, prapë është do për prindrit fëmia është gjithmonë i vogël zemër. Po mirë. Ndërkohë djali i madh aktualisht ka lënë shkollën e lartë për gjysmë. Dhe normalisht derisa ta mbaroj shkollën e lartë, unë kam detyrime kundrejt tij, sepse la për të ndihmuar familjen që filloi punë, për të ndihmuar mua. Dhe prapë ndjej veten detyruar. Vajza është po ashtu në shkollë të lartë, sa të mbaroj dhe shkollën e lartë. Sarandi po ashtu është i vogël. Kështu që Nuk mendon që mund të vijë një moment që fëmijët do shohin jetën e tyre dhe ti do kesh nevojë të kesh dikën krah. Po, besoj se kam bërë aq punë sa që fëmijët mos më lënë pas dorë të më bajnë nesër deri. Shiko, unë kam E di që po të cënon të pjesë e partë të njërgut, Jo, unë do ta mbyll këtu, sepse nuk dua të bëjmë lajme kot portalesh. Unë në këtë studio kam parë gra të dhunuara, ti je një grua shumë e fortë, por unë kuptoj që në thelb një grua shqiptare, kur vjen puna te fëmia, sakrifikon gjithçka dhe pavarësisht se është me tatuazhe apo pa tatuazhe, pavarësisht se është artikuluar ose jo, para fëmijës të gjitha janë një, sakrifikojnë gjithçka, sakrifikojnë të ardhmen dhe duan të rrisin fëmijët. Unë të vlerësoj shumë për këtë gjë në fakt. Megjithatë të them që je shumë e bukur dhe shiko përpara dhe për jetën tënde. Faleminderit shumë që erdhe dhe u bërë pjesë e emisionit tonë. Faleminderit mi që na ndoqët, bashkëakomi nesër në 12:30. Mirupafshim. Ajo krye në një fortë që ka se për veten e tij dhe për neve. Nuk të rrëfej dot dëshpërimin. Ishte ndryshe nga të tjerat. Dhuna vazhdonte psikologjike, fizike, dhimbja më e madhe që mund të prek një familje.